Roma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Historia mes Shqipërisë dhe Greqisë ka kapituj miqësie, ashtu siç ka edhe armiqësie. Ka momente paqe dhe tensioni, ka momente përndjekje, por dhe solidaritetit. Dy vendet fqinje sa herë kanë qenë të bekuara, po aq edhe të dënuara për të bashkëtuar me njëri tjetrin për ta parë kufirin herë si sinore të përçarjes dhe herë si të progresit. Por nëse popujt i kanë te kaluar disa çështje të hapura, duket se politika vijon t'i hap akoma më shumë, duke i fryrë shpesh zjarrit të nacionalizmit si në Tiranë ashtu dhe në Athinë. Në vitet e fundit kemi parë përpjekje të konsiderueshme nga të dyja palët për thelluar bashkëpunimin, derisa çështja Beleri ktheu gjithçka shumë hapa pas, duke ngrirë thuajse raportet politike. Ata që e vuajnë më së shumti përplasjen diplomatike janë komuniteti i madh i shqiptarëve në Greqi dhe minoriteti grek në Shqipëri. Pavarësisht se sot janë të gjitha mundësit për të forcuar lidhjet tona dhe për të ndërtuar një të ardhme të përbashkët më të mirë, shpesh politika zgjedh të shohë numrat elektoral që prodhon nacionalizmi, duke i munguar sinqeriteti, vendosmëria dhe guximi për të kaluar pengesat e së kaluarës dhe për të shfrytzuar mundësit e së ardhmes. Një studim i realizuar nga programi Elia MEP në bashkëpunim me Fondacionin Konrad Adenauer, Zyra për Greqinë dhe Kipron, si dhe Universitetin e Maqedonisë, kanë mundur të hedhin dritë më shumë mbi këto raporte. Profesorin Janis Armakolas, që udhëhoqi studimin e opinionit publik në Greqi lidhur me marrëdhëniet mes dy vendeve, kam kënaqësinë ta kem në studio pas pak për të njohur akoma më shumë detaje. Ndërkohë, në pjesën e dytë të misionit do të jemi sërish në studio, ku do diskutojmë lidhur me të dhënat e këtij studimi, me gazetar, profesor dhe ekspert që i njohin mjaft mirë këto marrëdhënie. Por referuar opinionit fqinj, cilat janë çështjet më të nxehta që ende duhet të zgjidhen në marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Greqisë? Si po trajtohet çështja e minoritetit grek në Shqipëri dhe ajo e shqiptarëve në Greqi nga qeveritë përkatëse, si luftë politike, si mjet presioni apo si një e drejtë që atyre i takon në të vërtetë? Çfarë mendojnë qytetarët grek për çështjen Çame, po për çështjen Beleri? Cilat janë pengesat kryesore sot për një marrëdhënie më të ngushtë dhe të qëndrueshme? Si ndikon politika e brendshme e secilit vend në marrëdhënie dypalëshe dhe çfarë ndez her pas here flakën e debatit? Pas siglës, në studio fillimisht me profesorin dhe më pas me ekspertizën e studimit. E ndjekim.